Nuk bëhet kollaj një mjek, nuk është si mite, që e gjen të freskët, çdo mëngjes në furrin e bukës. Qeveria duhet urgjentisht të bëjë vlerësim të figurës së stafit mjekësore, të marrë masa urgjente për të frenuar rritjen e trurit mjekësor jashtë kufive të vendit, të ndërtojë politika të shëndetshme për të dy palët, të të krijojë ambient stimulus për armatën mjekësore, por ndryshe do rriten pakënaqësi dy palëshe, do gjenerojë problematika, do kolapsohet gradualisht shërbimi jetik për popullatën më theksuar këto në rrethe. Dhe këtu bëj një falenderim personale të veçantë për gjithë ata mjek të rrethave që në kushte shumë të vështira ofrojnë shërbim akoma, në pamundësira të jashtëzakonshme ofrojnë shërbim akoma dhe ndihmojnë qytetarët e rrethave të tyre për problematika nga më të ndryshmet. Këmbana e arresës vazhdon e bie në këtë vend e bashkë me të rilind më fuqishëm media për të larguar, aty ku këmbana të ardhmes më të mirë këmbon pa pushim. Mjekësia duhet të ofrojë kujdes të mirë njerëzve të sëmurë, pavarësisht se ku. Shqipëria sot po vuan largime masive të bluzave të bardha, sot jemi më pak e ardhmja e nesërme është e mjegull dhe as pak premtuese. Të gjithëve ju miq koleg, staf mjekësor që punoni e kontriboni në përbot, ju uroj suksese në punën tuaj. Bluza e bardhë mjekut është një pasaportë mirë e integrimit evropian, kësaj kategorie profesionistësh që nuk u çmua në vendin e vet por jashtë kufive. Non si biset omnibus, not for myself, but for all. Faleminderit.